Dëgjesa e radhës publike për bugjetin faktik të 2017 rrisoi edhe një herë në qendër të vëmendjes sallën e Boshatisur, interesin thuajse zero të këshilltarëve, qytetarëve apo të interesuarve për funksionimin e bashkisë Shkodër. Pavarësisht pjesëmarrjes së disa qytetarëve, të cilët u njohën me shifra dhe me çfarë do të bëhet me ato para për vitin 2018, kjo dëgjesë publike është një këmban alarmi, një alarm për qytetarët e Shkodrës, të cilët me sa duket kanë humbur besimin. Por edhe një këmban alarmi për ato të cilët drejtojnë. Çfarë bën që këto salla të jenë thuajse bosh? Çfarë ka ndodhur për mungesë organizimi? Njoftimi apo ftese për shkodranët që të mos përfillin që këto dëgjesa të jenë më tërheqëse për qytetarët apo të bëhen pjesë e vendimarrjes publike? Pavarësisht këtyre pyetjeve, të cilat duket se nuk do të marrin përgjigje asnjëherë, kjo dëgjesë publike ishte edhe një herë tjetër turpi i radhës për ato që flitet se mbrojnë interesat e shkodranëve, ndërkohë që braktisin çdo tërëz kur është fjala për të mirën e përbashkët.